Përmbledhja e ngjarjeve kryesore të ditës në Radio 7. Pas Sofjes, Komisioneri Europian për Zgjerimi dhe Politikë Fqinjësore, Oliver Varhej, takon në shkup kryeministrin Dimitar Kovacevski dhe nënvizon vullnetin e Unionit për integrimin e vendit në BE. Në njoftimin e shpërndar për media thuese bashkëbiseduesit, konstatuan se integrimi Europian i Maqedonisë së Veriut dhe rajonit është nevojë e vendeve si në kuadri rajonal, ashtu dhe vetë bashkimit Europian. Në takim bashkëbiseduesit kanë rënë dakord se tani është momenti për zhbllokimin e integrimeve europiane të Republikës së Maqedonisë së Veriut, pasi në të kundërt mund të mbetet një çështje e hapur për një kohë të gjatë, ndërsa kjo nuk është në favor të asnjërs palë. Në takimin me komisionerin e BE-s për zgjerimin, kryeministri i Maqedonisë Dimitar Kovacevski nënvizoi se vendi përmbushi detyrimet e tij dhe vazhdon të veprojë plotësisht në përputhje me politikat e Bashkimit Evropian dhe meriton mbajtjen përfundimtare të konferencës ndërqeveritare me BE-n. Vendimet e Bashkimit Evropian në javën e ardhshme janë vendimtare për të ardhmen e Ballkanit Perëndimor. Mesazhi vjen nga ministri i Punëve të Jashtme Bujar Osmani në forumin për raportet ndërmjet Bashkimit Evropian dhe Ballkanit. Ministri Osmani u referua momentit aktual gjeopolitik në Europë dhe efektet e tij me pasojë më të gjera për Ballkanin në aspekt të sigurisë, stabilitetit dhe gjendjes ekonomike, si dhe në dritën e proceseve eurointegruese të shteteve të rajonit. Çdo shtyrje në këtë rrugë mund të ketë pasoja serioze rajonale, nënvizoi shefi i diplomacisë në Shkup. Osmani theksoi se integrimi evropian do të thotë ballafaqim me sfidat të përbashkëta dhe më rëndësishme vulosje përkatësisë në familjen e botës së lirë. Shkupi zyrtar sqaron marrëdhënien ndërmjet shtetasve Maqedonas me pasaportë bullgare dhe deklarimin e tyre si shtetas të Maqedonisë. Shefi diplomacisë në Shkup deklaroi se numri i madh i shtetasve Maqedonas që kanë pasaportë bullgare vjen për shkak të arsyeve sociale. Sipas tij, njerëzit detyrohen të marrin pasaportë bullgare për arsye sociale dhe nuk mund të barazojnë shtetësinë me përkatësinë etnike. Por pyetjet për regjistrimin e popullsisë për lirinë e qytetarëve mendoj se janë absolutisht thelbësore. Republika e Maqedonisë së Veriut i garanton dhe natyrisht do t'i forcojë gjithnjë më shumë, deklaroi Bujar Osmani. Kryeministri bullgar deklaroi se Sofia është e gatshme për gjetjen një zgjidhje të pranueshme me Shkupin për mosmarrveshjet mes tyre. Pas takimit me Komisionerin Evropian për Zgjerimin Kiril Petkov, u tha se intensifikimi i bashkëpunimit sektorial ndërmjet dy vendeve kontribon në ndërtimin e besimit dhe mirëkuptimit të ndërsjellë. Megjithatë, ai pranoi se temat për cilët palët kanë diskutime janë të ndjeshme. Një ditë më parë, Oliver Varhej shprehu zhgënjimin për votën bllokuese të Bullgarisë për hapjen e negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Shqipëria dhe Maqedonia mund të përfitojnë nga ndihma ushtarake amerikane. Një zëdhënës e Departamentit Amerikan të Shtetit tha se disa vende të rajonit Ballkanit do të jenë përfituese të ndihmës ushtarake për Ukrainën. Të hënës sekretari amerikan i Shtetit Anthony Blinken dhe sekretari amerikan i Mbrojtjes Lloyd Austin njoftoi se nga 713 milion dollar amerikan, ndihmë ushtarake rreth 322 milion janë caktuar për Ukrainën, ndërsa 400 milion dollar financime të reja ushtarake të huaja janë caktuar për 15 vende të tjera në Europën qendrore dhe lindore, si dhe në Ballkan. Ndër vendet përfituese mund të jenë Shqipëria, Bullgaria, Kroacia, Estonia, Letonia, Lituania, Moldavia, Mali e Zi, Maqedonia e Veriut, Rumania dhe Slovenia. Nga kjo shumë do të përfitojnë dhe Republika Çeke dhe do të sigurohet mbështetje shtesë për Bosnjën dhe Hercegovinën në fondi kundër ndikimit rus. Maqedonia nuk ka ndërprerje të furnizimit me gaz. Ministri i Ekonomisë deklaroi se ndonse Gazpromi rus ka ndërprerë dërgesën e gazit për Bullgarinë dhe Poloninë, vijon furnizimin në Maqedoni. Në konferencë për shtyp, Kreshnik Bekteshi tha se të gjitha detyrimet nga ana jon janë përmbushur dhe se këtë të mërkur në vend ka import të gazit natyror. Megjithatë, sipas tij situata është komplekse dhe nuk dihet çfarë vendimi do të merret ditëve në vijim, ndonse shteti ka alternativa për katse. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut u bëri dhe një rrëfyerje vendeve të rajonit, si Kosovës, Malit të Zi dhe Bosnjës dhe Hercegovinës, të bëjnë pjesë e nismës së Ballkanit të hapur. Pas bisedave të zhvilluara në videokonferencë me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić dhe kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama, Dimitar Kovacevski deklaroi se bashk jemi Europë. Kovacevski paralajmëroi se në qershor në samitin e orit do të nënshkruhen mes tre vendeve marrëveshje dhe memorandume të rëndësishme për bashkëpunimin në kulturë, turizëm dhe ekonomi, ndërsa në fillim të shtatorit me Shqipërinë dhe Serbinë do të organizojnë një panajir të madh turistik të verës dhe ushqimit në Serbi. Sipas tij, në këtë mënyrë dhe prodhuesit e verës dhe ushqimit në Maqedoninë e Veriut do të kenë se çfarë t'i tregojnë rajonit. Sindikatat e arsimit në Maqedoni refuzojnë ofertën e qeverisë. Greva vazhdon. Kryetari i sindikatës Jakim Nedelkov pas mbledhjes së Këshillit u shpreh se 380 organizata sindikale janë për vazhdimin e grevës dhe 83 për rifillimin e mësimit. Nga 83 që pranojnë rifillimin e punës, shumica kanë qenë organizata sindikale të çerdheve. Në këto kushte, nga e mërkura nisin të punojnë, ndërsa greva në arsim vazhdon. Nedelkovski paralajmëroi protestë përpara qeverisë më 4 maj.
Apeli për qeverinë është të pranojë ofertën e tyre siç janë rritja e rrogës dhe respektimi i marrëveshjeve kolektive. Nisin grevën punojësit dhe gjendja civile në Maqedoninë e Veriut. Rreth 500 prej tyre kërkojnë paga më të larta, ndërsa greva organizohet nga sindikata e pavarur e gjendjes civile. Sportelet për paraqitjen e kërkesave për lëshimin e certifikatave të lindjes dhe martesave dhe certifikatave të vdekjeve nuk do të funksionojnë. Sipas përfaqësuesve të punëtorëve, greva është pasojë e hasjes prej 3 vitesh në vesh të shurdhër të autoriteteve kompetente për rritjen e pagave të punëtorëve në shërbimet e gjendjes civile, të cilat arrijnë në 14.500 denar, që është më pak se paga minimale. Komisioni Sëmundjeve Infektive në Maqedoni rekomandoi heqjen e të gjitha masave kufizuese për përballjen me COVID-19, përveç mbajtjes së detyrueshme të maskave në objektet shëndetësore, farmaci, transportin publik dhe shtëpitë të moshuarve. Apeli për qytetarët është të respektojnë rekomandimet për mbrojtje dhe higjienë personale, si larja e shpeshtë e duarve, dezinfektimi dhe mbajtje e distancës. Komisioni rikujton se vaksinimi mbetet masa më e mirë dhe më efektive për mbrojtjen e shëndetit popullatës. Lidhja Socialdemokrate e Maqedonisë së Veriut kujton dhunën e ushtruar në sallën e kuvendit 5 vite më parë. Përmes një komunikate të shpërndarë për media, thuhet se dhunues të armatosur të nxitur nga VMRO DPMNE hynë me dhunë në kuvend duke tentuar të vrasin deputet, të sulmojnë gazetar dhe punonjësit e kuvendit, ta prishin rendin kushtetues të vend dhe shtetin ta zhysin në UNER. Nga LSDM thonë se dhunuesit u mbështeten nga Mickovski. Sipas shumicës në pushtet, shefi i opozitës nuk ka lëvizur as 1 milimetër nga regjimi dhe shefi i tij, Nikola Gruevski. Rajoni. Shqipëria synon të shndrohet në eksportues të energjisë elektrike në rajon. Një konferencë ndërkombëtare ku ishin të pranishëm kompani lider nga SBA dhe Bashkimi Evropian, Edi Rama listoi disa nga investimet e kryera në burimet hidrike, fotovoltaike dhe në gaz që do ta shndrojnë Shqipërinë në një prej eksportuesve të energjisë. Të shndërrohet gjithashtu shumë gjëra që po ndodhin në energjinë diellore në Shqipëri. Shumë punë pra po kryhet për atë eolike, për energjinë erës dhe goxha punë masive që është në vijim për ëndrën e gjatë të hidrocentralit të Skavicës se cili do të rrisë me 20% prodhimin. Me fjalimin e kryeministrit u munguan nga akuzat ndaj paraardhësve të tij rreth 9 vite më parë. Vetëm disa vite më parë, pra, kur na është dashur marrin përsi për një sistem të rësisht të falimentuar të energjitikës, ku vetëm 50% pra gjysma e faturave të energjisë elektrike paguhej, gjysma e energjisë së prodhuar humbej. Of our energy distribution company that amounted me një borgj të OSHE-is që shkante thuese 5% të PBB-s tonë si shtet dhe lidhja e tecit të Vlorës me furnizuesin me gaz Trans Adriatic Pipeline dhe me portin lëndrueshëm LNG në Brigjet e Jugut është shetësi që do ta kthejë Shqipërinë në një prej shteteve në gjendje të eksportojë energji në rajon në kushtet e një krize të thellë energjetike që ka përfshirë ekonominë botërore. E pranishme në konferencën ndërkombëtare për energjinë, ministri i Energjisë Belinda Balluku prezantoi projektin që do të bëjë të mundur diversifikimin e burimeve të energjisë në Shqipëri. Projekti ynë, ku një nga komponentët kryesor është lidhja e gazsjellësit TAP me portin e lëndrueshëm LNG në Vlorë, nëpërmjet tubacionit Fier Vlorë, ka tërhequr jo pa shkak vëmendjen e aktorëve më të mëdhej të sektorit të gazit, të cilët ndodhen këtu në këtë sallë. Deri para pak kohësh, koncepti i injektimit të gazit të lëngshëm nga Vlora në TAP do të ishte pritur me shumë skepticizëm. Por sot, për shkak të pasojave të krizës energjetike, ky koncept është jo vetëm i mundur dhe i zbatueshëm, por ndoshta edhe aspekti më interesant dhe njëkohësisht çelësi fitues i këtij projekti. Të tilla projekte, në kushtet e të tentativës për presion të Moskës mbi vendet që varen prej gazit rus, pritet të shndrohen dhe në një eksportues të sigurisë rajonale. Ne sot jemi të aftë të korim frutet e punës tonë, duke zhvilluar një projekt që do transformoj pozitën tonë dhe do të pozicionoj vendin tonë si qendër jo vetëm të furnizimit me gaz, por çka është më e rëndësishmja si një kontributor në sigurinë energjetike të rajonit, e pse jo dhe gjithë Evropës. SBA janë të gatshëm të mbështesin dhe nxjesin diversifikimin e burimeve të energjisë në Shqipëri. E pranishme në konferencën ndërkombëtare për energjinë, ambasadori e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Yuri Kim, u shpreh se pushtimi rus i Ukrainës ka bërë të qartë nevojën e diversifikimit të burimeve të energjisë. Sipas saj,
Tani është koha për të vepruar. Kemi nevojë që të kemi më shumë gatësjellsa. Në fakt Shtetet e Bashkuara dhe Europa po përballen me një realitet të ri me sfida historike, ushtarake, diplomatike dhe ekonomike. Jurikim kujtoi se siguria energjetike do të thotë siguri kombëtare. Ende më kujtohet dita e ftohtë të shkurtit të 2020-s, kur me ndihmë me sekretarin e atëhershëm për energjinë Steve Weinberg, ju bashkua ministrit Balluku në diskutimin për mundësinë e LNG-s për rajonin. 2 vjet qysh atëherë, ne po shohim një projekt plotësisht të zhvilluar për të sjellë furnizime të mëdha me gaz në Evropë përmes Shqipërisë dhe gazjellësit transadriatik. Vendimi i Rusisë për të ndërprerë furnizimin e gazit për klientët në Europë është një instrument shantazhi, thot shefja e Komisionit Europian, Ursula von der Leyen. Sipas saj, lëvizja është e pajustifikuar dhe e papranueshme dhe tregon mos besueshmërinë e Rusisë si furnizues i gazit. Von der Leyen njofton se vendet anëtare të BE-s kanë plane emergjence për këtë skenar, e Komisioni Europian është kontakt të vazhdueshëm me ta për të siguruar dërgesat alternative dhe nivelet më të mira të mundshme të ruajtjes në të gjithë bllokun. Tirana është ndalesa e radhës e turit të takimeve të ndihmës sekretares amerikane të shtetit për çështjet europiane dhe euroazjatike, Karen Donfrit. Të premten pritet të takohet me nënkryetaret e Partisë Demokratike Jurita Tabaku, Ekleda Libein dhe sekretarin e përgjithshëm Gazmend Bardhi. Takimi do të zhvillohet në orën 10:45 në kryesinë e kuvendit. Takimi i Donfrit në Tiranë vjen një ditë përpara kuvendit të Komisionit të Rithemelimit. Në 28 prill, ajo do të përkujtojë 100 vjet të marrëdhënieve diplomatike SBA-Shqipëri. Dhe do të falenderoj Shqipërinë për partneritetin tonë në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara dhe për angazhimin e saj ndaj suverenitetit dhe integritetit territorial të Ukrainës përballë agresionit rus. Kryeministri Edi Rama deklaron se nga 1 maj çdo shërbim publik në Shqipëri do të ofrohet online. Gjatë një takimi të mbajtur në Tiranë, Edi Rama tha se kjo është një epokë e re që jep fund radhëve dhe sfaritjeve. Në 1 maj nis epoka e re e shërbimeve pasportele. Shqipëria ka hyrë në elitën e vendeve më të zhvilluara për qeverisjen digjitale dhe është ndër të parat që ofron shërbimet me dokumente përmes platformës kombëtare digjitale, tha Edi Rama. Nuk ka më letra, nuk ka më sportele, nuk ka më shërbim me kontakt fizik. Kryeministri theksoi se gjithë ata që punojnë në sportele nuk do të kenë më përballë qytetarët, por vetëm aplikimet e tyre dhe në këtë mënyrë i jepet fund e korrupsionit. Brenda vitit të ardhshëm, deklaroi Rama, në Albania do të jetë shërbimi me zë ngjashëm me Sirin, një shërbim që ofrohet telefonat celular për të bërë kërkime në internet apo për shërbime të tjera. Informacioni dhe patjetër eksperiencë për këtë proces përgjithsisht transformues që e çon administratën nga një makineri e shtrirë në territor me zyra, me njerëz, me sala pritje, radha, e kështu me radhë, në një instrument në shërbim të çdo qytetari në xhep, në smartphone apo në kompjuterin më të afërt. Nxitja e kulinarisë si pasaporta për promovimin e turizmit ishte në thelb të mesazhit të Presidentit të Republikës së Shqipërisë në kuadër të festivalit kombëtar të bujtinave, restoranteve dhe prodhuesve vendor turistik. Për Ilir Metën, ky festival është një manifestim i vlerave më të mira të mikpritjes. Ju miqtë e mi që me turizmin bashketoni, na keni bërë krenar, ju keni vendosur pasaportën tuaj të mikpritjes shqiptare për të gjithë vizitorët nga rajoni, Europa dhe bota, për të gjithë turistët që e kanë zgjedhur Shqipërinë si destinacion dhe e kanë vendosur në top listën e guidave të tyre. Për kreun e shtetit shqiptar, turizmi kërkon optimizëm, besim, inkurajim dhe mbështetje më të madhe dhe më të fortë. Është pikërisht puna e juaj, së bashku me ato të fermerëve, blegtorëve, prodhuesve të frutave, perimeve, kultivuesve dhe përpunuesve të bimëve mjekësore, peshkatarëve, bletëritësve, vreshtarëve dhe prodhuesve të verës, të vajit ullirit, barinëve dhe përpunuesve të qumshtit, bazoxhinëve dhe shumë njerëzve të thjeshtë, të cilët me ekonomitë e vogla familjare mbajnë këtë industri që duhet rritet dhe konsolidohet dita ditës, duke marrë një peshë gjithnjë më të madhe në rritjen e të ardhurave, jo vetëm në ekonominë e vendit, por edhe për vetë familjet e thjeshta shqiptare. Si pas ti, për këtë duhet dialog dhe mbështetje konkrete pasi ardhme Shqipërisë është turizmi, bujësia e cila kërkon vëmendje më të madhe se tani. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.
Presidenti i Kosovës shfrytëzon ditën ndërkombëtare të pagjetrurve për të kërkuar ndihmë për më shumë se 1600 persona të zhdukur gjatë gjenocidit serb në Kosovë. Në kujtim të masakrës së Mejës, ajo tha se kjo ditë është për kujtim, pritje dhe ankth për familjet shqiptare në Kosovë. Duam dhe do të insistojmë të dim për fatin e tyre, tha Osmani. Sipas saj, forcat e regjimit genocidial kanë kryer dhe shumë krime të tjera monstruoze në Kosovë, e ndër më të tmerrshme është masakra e Mejës, në të cilën u vran barbarisht 376 djemë dhe burra shqiptar. Tërheqja e kursimeve të qytetarëve nuk do të ndihmonte familjet e nevojshme në Kosovë. Në këtë mënyrë, ministri i Financave, Punës dhe Transfereve Kuran Murati qëndron edhe një herë kundër kërkesave për tërheqjen e investimeve. Duke folur në komisionin për buxhet, Murati tha se është rrezik të preken këto para të dedikuara për pleqëri. Kjo do të shkaktonte precedent të rrezikshëm. Ky fond nuk do të ndihmojë ato familje që kanë nevojë, tha ai. Murati theksoi se një rishikim pas 4 muajsh të buxhetit 2022 mundëson plotësimin e nevojave në këtë kohë krize. Partia Demokratike e Kosovës argumenton kërkesën për ngritjen e Komisionit Hetimor për çmimin e energjisë elektrike. Në një deklaratë përshtyp, shefi i deputetëve të PDK-s, Abelard Tahiri, tha se 8 sinjalizuesit kanë informacione si ka ndodhur subvencionimi i energjisë për 100 milion euro dhe sa ka prodhuar, eksportuar dhe importuar rrymë Kosova gjatë krizës së 3 muajve të kaluar. Mazhranca deri më sot ka bllokuar ngritjen e këtij Komisioni Hetimor. Kosova i kërkon sërish Bashkimit Evropian liberalizimin e regjimit të vizave. Në samitin e mbajtur në Sofje, ministri i Punëve të Jashtme të Kosovës kërkoi që ky proces të ndodhë tani. Donika Gërvallashvarc tha se nuk ka asnjë pengesë sa i përket çështjes së liberalizimit të vizave dhe se Kosova po punon për antarësim në BE. Takimi në Bullgari po zhvillohet në drejtimin e ish-kryediplomatës së Bashkimit Evropian, Federica Mogherini. Mali i zi zgjohet në kërcënimin e bombave. Në zyrat e komunave, të shkollave dhe policisë mbëritën imele ku njoftoi vendosje bombave në disa institucione në komunat e Tivarit, Herceg Novit, Budvës, Kotorit, Danilovgrad, Mojkovac, Nikshiq, Cetinje, Plav, Kusi, Petrovac dhe Kolašin. Fillimisht u evakua godinë e bashkisë Tivarit, ku ndodhe dhe gjukata, prokuroria dhe ambientet e partisë, ndërkohë që kryetari i komunës e Nikshiqit u bëri thirrje qytetarëve të qëndrojnë të qetë. Thuajse në të gjitha shkollat e këtyre qyteteve është pezulluar mësimi. Policia po vion hetimet dhe kontrollet. Bota. Rriten tensionet mes NATO-s dhe Rusisë. Me dështimin e misionit të sekretarit të përgjithshëm të OKP-s Guterres në Moskë, tonet bëhen më të ashpra. Putin përsërit se pa një marrëveshje për Krimen dhe Donbasin nuk mund të ketë paqe. Në këtë situatë, sulmet ruse kundër jugut dhe lindjes së Ukrainës vazhdojnë dhe situata në rajonin separatist Moldav të Transnistrisë po përkeqësohet. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky në mesazhin e tij drejtuar kombit akuzoi Rusinë dhe Putinin se dëshiron të coptojë dhe rishikojë kufit e Evropës qendrore dhe perëndimore. Nga sot Rusia ndërpret furnizimin me gaz për Poloninë dhe Bullgarinë. Shkak është bërë mos respektimi i kërkesës së Rusisë për të paguar me rubla. Ndoqët edicionin informativ të lajmeve në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.